Vetëm pak ditë I ndajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga përzgjedhja e presidentit që do të marrë postin për 4 vitet e ardhshme. Gati 9 milionë qytetarëve amerikanë në shtetin e Teksasit kanë votuar. Ndërkohë, shtetet europiane duken se mezi po presin përgjigjen, si dhe ka disa qytetarë që kanë shprehur mendimet dhe preferencat e tyre. Këndvështrimet europiane variojnë në bazë të marrëdhënieve aktuale mes vendeve. Gjithashtu, fitoria presidenciale mendohet se do të përcaktojë edhe marrëdhënien që priten të krijohen në të ardhmen me qeveritë europiane. I've got hopes that Joe Biden will win. Unë kam shpresa se Joe Biden do të fitoj, me gjitha të kam një ndjesi se Trump do të ndërry. Mendoj se Biden do të jetë më I përshtatshëm në mbështetjen e ekonomisë së mbretërisë bashkuar. Mbretëria e bashkuar, pas daljes nga bashkimi Europian, pret që të hapet rruga e nënshkrimit të një marveshje tregtare me shtetet e bashkuara të Amerikës. Një marrëdhënie e tillë do të ndikohet në varësi se kush do të zërë postin e presidentit të ardhshëm të Shteteve të Bashkuara. Sipas disa këndvështrimeve të qytetarëve nga vende të ndryshme të Europës, duket se Biden është kandidati më I preferuar. Biden, da, on slishkom agresivno v odnoshenju rusiske politike. Biden është shumë agresiv për sa I përket politikave të jashtme me Rusinë. Me gjitha të, aje kupton mirë se demokracia që kanë shtetet e bashkuara momentalisht nuk po aqon vëndin që kundi. Ne I shojmë trazirat përfshirë edhe protestat kundër policisë. Amerika sama protestuje protiv svojej же защиты. Они игнорируют работу сотрудников полиции. Nga ana tjetër, ka edhe persona që shprehen se do të zgjidhin më mirë Donald Trump, sepse është një kandidat më I kulturuar dhe më I përshtatshëm se kundërshtari I tij.